Policia e Shkodrës ka zbardhë dokumentuar ngjarjen e ndodhur mes ditën e 12 gusht ku mbeti i plagosur shtetasi VSH, kështu nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, në bashkëpunim me komisariatin e policisë Shkodër pas një punë të organizuar dhe intensiv u bë kapje dhe arrestimi i shtetasve S për 36 vjeç, banues në Shkodër, A me 20 vjeç dhe P me 29 vjeç, banues në lagjën Mark Lula Shkodër, të dy vëllezër. Sipas policisë, me datë 12/8/2018, rreth orës 12:10 në lagjën Mark Lula pas një konflikti të qasit, në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë plagosur me armë të ftohtë thik shtetasin VSH 38 vjeç, banues në Dobrat Shkodër, i cili po merr mjekim në spitalin Renal Shkodër. Në kujdesin e mjekëve, materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Bashkë Shkodër për veprat penale, plagosjerën me dashje, e kryer në bashkëpunim dhe prodhim mbajtje, blerje apo shitje pa lejar e armëve të ftohta.